Banjoja publike, e cila ndodhet në qendër të qytetit të Elbasanit, është në kushte skandaloze, çfarë ka sjellë shqetësim për gjithë qytetarët e Elbasanit. Tualeti publik i ndodhur në qendër të qytetit të Elbasanit është në kushte të mjerueshme. Edhe pse ndodhen përballë simbolit të qytetit të Elbasanit, kullës së saatit, ky vend është duke degraduar. Mungesa e theksuar e kushteve higjieno-sanitare, si dhe era e keqe që përhapet në këtë zonë, ka bërë që qytetarët të shqetësohen për përhapjen e ndonjë sëmundjeje apo infeksioni. Me kalimin e kohës, këtë tualete po kthehen jo funksionale dhe duket sikur në zonën në të cilën ndodhet ky tualet, qytetarët përpiqen ta shmangin sa më shumë. Qytetarët thonë se është e nevojshme për qytetin e Elbasanit një banjo publike e re, ose tualeti aktual të ketë të paktën kushtet minimale. Pa pasërtia madhe, ç'do të duhen kushtet? Ska rregull, ska as nga shteti, as region. Jo, ka shumë pa pasërti. Nuk ka njerëz. Që njëri tu kanë hequr. S'pastro, s'ka pasërti në parë. Po një tu janë përfajezës. Pa la, pa gjo, rroga ikë në gjajqë. Dilajnë vetë qytetari. Këtu nevoja kjo është. Gjithë për ne pensionistë atar keqë. I rëndë është fakti se ngjitur me to ka edhe tregtar ambulant të cilës qesin produkte të ndryshme. Duke qenë se mungojnë dyert, ky vend përdoret edhe nga kafshët e ndacake për strehim, çka rrit më shumë edhe rrezikun e përhapjes së infeksioneve.